Profesori britanik nga qendra për geopolitik në Universitetin e Cambridge-it në Britaninë e Madhe, njohës gjithashtu i politikës në Europën Qendrore dhe Lindore, Timothy Lis, ka folur për dialogun mes Kosovës dhe Serbisë dhe ka shprehur besimin se nuk sheh përparim, ndonse ai do të vazhdojë, teksa dhe ka dhënë tre arsye. Lis tha se është veçanërisht e keqe nga perspektiva e Kosovës, së cilës i është kërkuar që të lëshojë autonomi për serbët pa garanci për njohje nga Serbia, por sipas tij as Serbia nuk është e prirur për arritjen e ndonjë marrëveshje, pasi siç tha ai, qëllimi i Serbisë është ndaj Kosovën dhe të integrojë veriun dhe se marrëveshja që do të arrijej u ofron serbëve të Kosovës vetëm autonomi. Nuk mendoj se Kosova do të pranojë ndonjë marrëveshje që zyrtarizon autonominë për serbët, qoftë ky varianti i fundit apo ndonjë tjetër, pa një garanci përkatëse se Serbia do ta njohë pavarësinë e Kosovës dhe ndoshta as atëherë. Thalis, i cili duke folur për aspektin e sigurisë, sidomos pas sulmit të 24 shtatorit në Banjsk të Zveçanit në veri të Kosovës, deklaroi se sheh mundësi për tensione të tjera në veri.